Familja ndalon makinën për të hequr qesen e mbeturinave nga rruga, mbeten pa fjalë nga ajo që gjetën brenda. Një familje nga Virginia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa po udhtonte me makinë, ndalua në rrugë kur gjetën atë që zbuluan se do t'i linte me gojë hapur. Familja gjeti $1 milion në 2 qese që ata menduan se kishin mbeturina dhe ndaluan për t'i hequr ato nga rruga. Ndërsa i ngarkuan në makinë, vijuan rrugën për të shkuar në zonën më të afërt për t'i hedhur ato në koshin e mbeturinave, kur zbuluan se brenda tyre kishte para. Ata kanë njoftuar menjëherë policinë, e cila mbërriti në zonë për të hetuar ngjarjen.